Filloj me recetën, sot po përgatisim mantia me mesh, një nga recetat më të kërkuar, dhe në një enë po shtojmë 400 ml me ujë. Uji është i ngrohtë, një lukë të gjellës me kryp, e shtojmë mielen, vetëm pak, mandej shtojmë një lukë të qajit, pra lukë e vogël me moja buke të thotë, edhe 3 lukë të gjillës me vaj. Krejt përbërësit i përzi mirë me lukë, edhe pastaj gradualisht e shtoj mielen derisa të formohet brumi. Në total, për me përgatit brumin për mantia, do të na nevojiten ndikon 600 deri në 650 gram miell. Pasi e kena formu brumin, po vazhdojmë edhe po e ndajmë brumin në pjesë të vogla. Gjithmonë, pra e ndajmë në pjesë të vogla, sepse ashtu përgatisim recetën edhe ndajmë, formojmë kuleqt. Pra gjysmën do të heqi, pra nga gjysma e brumit, 9 pjesë të barabarta, pra po mundohem t'i bëj të barabarta kështu, me sy, mandej nga se cila do të formojmë kuleq të vegjel, pra thjesht po përgadisim brumin, sikur kur përgadisim edhe pite, apo katmer, formojmë kuleq, do me thonë nga një pjesë nën kuleq edhe nga pjesa tjetër, gjithashtu do të formojmë nën kuleq, gjithsej 18 kuleq të vegjel. Unë po përgatis pra një metodë pak më ndryshe të përgatitjes së mantijave me mish, pra sikur ato që i bojnë në përfurat të ndryshme, pra një recetë pak më ndryshe, bëhen të për të mira dhe të buta, kjo është më rëndësi, sepse kur përgatisim mantia me mesh, gjithmonë e kena pak problem, pra për të arritur atë butësin që duhen të aken, por me këtë recet, nëse e provoni, do ju dalin të për të mira. Pasi që i kena formu kuleqt, tash vazhdojmë edhe i hollojmë në një masi të vogël kështu, sa të pjatës të theme, një pjatë e vogël, krejt kuleqt, pra i hollojmë kështu në fillim, nën kuleq, mandej nën kuleq të tjerë. Pra fillimisht nën kuleq do t'i hollojmë ose do t'i qelim kështu në këtë mënyrë si në video. Sa po i kemi hapur kulet, ta vazhdojmë edhe i lyjmë me gjalp. Unë po i lyjmë me gjalp edhe kam shtu pak vaj, pra dykon 100 gram gjalp e shkrine edhe i shtoni 50 ml vaj. Po nëse doni, mundeni me i bo veç me gjalp, pra më varët që shdoni me përgatit recetën. I lyjmë të gjitha petat, edhe pastaj vazhdojmë me procedurën e hapjes së petave dhe bashkimin e petave njëra mbi tjetrën, kështu si në video. Po e vreni që edhe brumi pasi ka pushu pra edhe shkon mirë. I hapim petat kështu. Mund edhe t'i lyeni nga pak, vetëm pak shto, në çdo 2 ose 3 peta, po jo dhe shumë pra, mos na bëhen edhe shumë të ndërshme. Kështu pra vazhdojmë. Pra pjesën e parë, po e përgatisim kështu edhe të dytën pastaj në të njëjtën mënyrë, duke i formuar kuleqt, duke i qel pra petat kështu, edhe duke i bërë të gjitha bashk.
Dhe tani pasi përfunduam, vazhdojmë kështu me dorë, pak e qelim, edhe mundemi me e hapë me të holuese pra. Vazhdojmë tash me të holuese, do t'i holojmë edhe skajet, kështu si në video, edhe do t'i japim formë pak si katrore, që më letë pastaj të bëjmë edhe prirjen e mantijave. Dhe tani vazhdojmë edhe bëjmë darjen e mantijave, kështu brumin pra e dojmë fillimisht në përgjys, pra në pjesë të barabarta, edhe kështu pra na dalin mantijat shumë të mira, pra katrore, ju apim formën e katrorit, edhe ja, ta shikena gati, mbushjen e mantijave do ta bëjmë me mish të bluar, pra ju nevojitet 500 gram mish i bluar, një qep, i kavardesni, i shtoni krep, pak biber të zi, edhe një luk të qajt, biber të kuq, edhe e kavardesni mishën, mandej, kur të jetë gati, i mbushim mantijat, pra me mish. Pastaj vetëm se ju japim formë mantijave, pra sikur në burektore na kështu pi themi, si në furrë, pra shikone, kështu, i mbledhim skajet krejt bashk, mandej japim edhe një herë formë, edhe i vendojmë në tepsi. Pra, me të gjithë pjesë që i kemi këtu, do të veprojmë njëjtë, që mos dale mishi, gjithashtu mos dale edhe yndyra edhe në tepsi. Janë shumë të mira, po e vreni këtu, por edhe bëhen të buta të shishme, ju preferoj që ta paraqesni recetën, sepse bëhen tepër të mira. Kështu po vazhdojmë deri sa të përfundojmë me recetën. Edhe pasi që i kena rendit të gjitha në tepsi, kjo tepsi është 30 cm, tash vazhdojmë be i lyem sërish me gjallë, po se me vaj, edhe do t'i shtim në fur të parangrohur në temperatur 220 grad ose 250 grad, por do t'i kontrolloni, dhe pasit që të pjeken, sërisht, unë do t'i lyej me yndyrë, pra me gjalp, por mundeni edhe me ispërkatë me ujë, i mbuloni edhe i leni kështu për 5 minuta që të zbuten. Unë do i bëj kështu me yndyrë, edhe do t'i la, pra do t'i mbuloj pak, do t'i la derisa të zbuten pak. Dhe pasi që janë zbutur, ta shi shikojmë, kështu, janë të mira, shikone, edhe të shkrefta, edhe të buta, besoni që edhe shi e kanë shumë, provo në recetën, sepse i javlen. Pra, mantia si të furës, bile matë mira, provo në recetën, përgatit në shtëpi, për familjen tuaj, javlen me provu këtë recetë, shumë të mira janë bo. Kjo ishte receta e mantijave për sot që unë e kisha përgatitur. Shpresoj që do ju pëlqej, ju që do e përgatisni. Mirëmbëjtje deri në recetën tjetër të radhës.